Në prag të festës së Shnandot, e cila kremtohet më 12 dhe 13 qershor në Laç, institucionet përgjegjëse kanë marrë një sër masash për të garantuar sigurinë dhe mbarvajtjen e pelegrinazhit, ku pritet të marrin pjesë mijëra besimtarë nga gjithë Shqipëria dhe jashtë saj. Policia e shtetit do të jetë angazhuar me efektiv shtesë për menaxhimin e qarkullimit rrugor, ruajtjen e rendit dhe orientimin e pelegrinëve, ndërsa shërbimet shëndetësore do të jenë në gatishmëri me ekipe mjekësore dhe autoambulanca pranë kishës. Gjithashtu në terren do të jenë të pranishme dhe shërbimet zjarfikse, strukturat e emergjencave civile dhe punonjës të bashkisë. Plani i masave u prezantua nga kryetaria e bashkisë Kurbin, Majlinda Cara, e cila ju kërkoi qytetarëve që të respektojnë rregullat e përcaktuara. Bashkia Kurbin ka një plan masash që harton bashkë me policinë e shtetit, me drejtorinë vendore të policisë Lezhë, me komisariatin Kurbin, ku merren masat për gjatë pelegrinazhit, edhe për gjithë vitin, por edhe për këto 13 të marta. Por futet edhe me një plan masash të detajuar edhe për ditën e Shëndot, e cila kulmon me 13 qershor. Mbështetjes së Ministrisë së Shëndetësisë, ne kemi pas qendrën shëndetësore prej vitesh atje që instalohej për shkak të pelegrinazhit për të ardhur në ndihmë pelegrinëve gjatë vizitës së tyre në kishën e Shëndot. Tashmë kjo qendër shëndetësore është stacionuar 24 orë dhe do të jetë jo vetëm për pelegrinazhin, por do jetë mund ta themi non-stop në 24 për gjatë gjithë muajit. Edhe kisha e Shnandot ka marrë të gjitha masat për mbarvajtjen e pelegrinazhit, bën të ditur famuljetari Dom Landiaku. Sigurisht se masana edhe punëtorët tonë janë në shërbim të besimtarëve për pastërtinë, për higjienën, për marrvajtjen, do të thënë mundohna të bëjmë maksimumin që të garantojmë një marrvajtje sa më të mirë për besimtarët që do të vinë në këtë vend. Si forcat e policisë bashkiake, forcat e policisë shtetit, shqiponjet nuk dihet të kanë ato masanaj dekt e tyne, specializimin e tyne, por sigurisht gjithmonë janë diskusion edhe. Pelegrinazhi 12 dhe 13 qershorit në kishën e Shnandot është një nga ngjarjet më të mëdha fetare në Shqipëri, ndaj dhe autoritetet u bëjnë apel qytetarëve të bashkëpunojnë me strukturat e angazhuara dhe të respektojnë udhëzimet e përcaktuara.